Ripi Gazës u zhua këtë të martë me një tjetër tragedi. Si pas agjensi së lajmeve UAFA, 62 persona me styre gra dhe fëmi janë vrarë nga një sulm Izraelit, që goditi një ndërtes banimi me pes katë në verit e nklavës palestineze. Godina strehon të rreth 150 njërës të zhvendosur. Djetra civil mbetën të plagosur, dërsa ka dhe shumë të tjerë që janë shpalur të zhdukur pas bombardimit. Kjo vjen pasi Izraeli miratoi me shumicë të madhe një ligj që ndalon agjencinë e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët Palestinezë të operojë në atë shtet, në tokat e aneksuara të Jeruzalemit lindor dhe do të ndërpresë aftësinë për të punuar në Gaza dhe Bregun Perëndimor të pushtuar. Por aleatët e shtetit hebre kanë dënuar votën në parlamentin izraelit me ligjin që do të hyjë në fuqi brenda 3 muajve. Ata luen një rol të rëndësishëm në ofrimin e shërbimeve për palestinezët në bregun përëndimor dhe në rajon, por janë të pasvënësueshëm aktualisht në Gaza, ku janë në frontin e betejes për të ofruar në humanitare për njerëzit në nevoj. Prandaj ndaj ne i bëjmë thirje e qeverisi Izraelit që të frenoj zbatimin e këti ligji, ma di ata nuk duhet a miratojnë ato. Sekretari i përgjithë shumë i okobës Antonio Guterres thotë se agjensia për refugjatët palestinezë është jetike dhe ndalimi saj do të ketë pasoja shkatruese për civilot. Edhe organizata botërore e shëndetësisë ka shprehur shqetësim të madh për vendimin e Izraelit, shtet të cilin e akuzon për shkelje të ligjeve ndërkombëtare, duke vendosur në rrezik jetën e miliona palestinezëve. Qeveria Benjamin Netanyahu ka akuzuar shpesh agjencinë e OKB-s për refugjatët palestinezë, se është përfshirë në sulmet e 7 tetorit. Kombet e Bashkuara hetuan pretendimet dhe shkarkuan nëntë anëtar të agjencisë në fjalë. Dërko media raportojnë se Izraeli dhe Hamasi me ndërmjetësimin e Amerikës dhe Egjiptit janë afër pajtimit për një armëpushim prej 28 ditëve në Gaza, në këmbim do të lirë.